surpriza, vetë. Se Denovra po dëshirë. Kjo është e padrejt. Kjo është e padrejt. E po ç'të bëjmë, Olti Milani nuk e sjellim dot. Te surpriza, te surpriza, ama meriton. Një javë që do ma bardhu, hutove krejt. Oh. Nice. Atëre, kjo është pak a shumë studioja jote. Tani ke dhe një skalet që duhet ta lexosh sepse do bësh pak emisionin, okay? Okay. Gati, ulu aty edhe bëu gati për ta bërë siç e hi, po dëgjoj siç e bën me të vërtetë mos e bëj kot. Çatri. Okay, a më lexu? Aha. Mirëmbrëma prej me emeritonit. Sonte do të kemi një musafir tepër special. Që në, a me njërën time, a? Aha. Mirëmbrëma prej me emeriton Mjekiqi. E sonte do të kemi një musafir tepër special. Që nuk ka veç një, por i ka disa talente. Mund të them që është më i rëndësishmi që kam investuar ndo njëherë. Vjen për të, për herë të parë në emisionin tim. Ai është talent në krijimin e instrumenteve dhe gjithashtu performon më së miri me të. Vjen sonte për të performuar me Çifteli, Zonja dhe Zotri. Zonja dhe Zotri, Zoti Sami Mjekiqi. O meriton, po nuk e ke takuar kështu Don Johnin ku ka ardhur në studio. Atëre, Zoti Sami, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Gati, gati për performancën tuaj. Besoj kjo është hera e parë që vini në Meriton Mjekiqi Show, apo jo? Po, hera e parë është, faleminderit. Po nuk ju ka ftuar më përpara? Jo. I poshtri. E ka mendjen ke këto repistat e ka. Asnjë herë, faleminderit juve. Turp TV. Ju përshëndes të gjithëve. Gati, Zoti Sami, për performancën tuaj. Po. Cilë ku dhe që ju më kanë prej vogël, më ka qune për sporte, më ka qëndrua afer, edhe i falenderona për gjithë që. Falenderit. Atere, i afrona për të putë i për një emisionin. E, një emisionin, e. O, jetar, ja. Atere, babi ytë është në Big Brother sonte. O, mas mirë të në botë. Edhe bas një kohë shumë të gjatë që kur takove Rinorin, nuk e di sa e nevojshme ishte të takoje një tjetër njeri afër zemrës tënde. Ishte apo jo? Ishte shumë e nevojshme edhe
më plotësoj, ma plotësoj shpirtin, sidomos këto ditë edhe këto javë cilat i kom pasë shumë të ngarkume. Unë jam shumë i lumtur edhe ju falenderoj të jashtëzakonisht. Zoti Zamim, kurdo? Si ju është dukur meritoni, si e keni përcjell? Po më ndonë gjatë lojes? Po menojnë përgjithsin me gjitha se tashi... Meritoni është meriton. Që do me thënë? Është për familje, do me thënë është shumë i mirë, është djallë shpije, është me të natiparët e mira, nësaj përket. Neve po këtu loja si lojë, është lojë, po me ndajune, gjithë janë të mirë. Besoj të fiton ma i miri, kjo e ka përkrahjen tonë, maksimum, neve si prind, na duke që është ma i miri, dhe besojmë që është ma i miri. A s'ka shtu pak pesh bote, se pas ka qëndru në shpima shumë. Po ka shtu pra, se ngeni du të pa ty. Jarojmë fitoren meritorit, po dhe shokve tina, më varet prej publika. Qka vendos? Qka vendos. Shtu që e ju jini gjithë mirë. Këtë edicion edhe... Këtë edicion edhe prindrit janë... altruist në Big Brother. Këtë një mërë. Këtë një mërë. Këtë një mërë. Jënë fantastik, gjithë. O meriton. Por në. Po ta kishe babi në emision, vërtet. Me qënë se ke son të aty dhe me siguria i nuk vjenë më. Edhe kur ti të dalësh jashtë dhe të rifilosh emisionin. Qa pyti do t'i bëje? Po në fakt, gjdo pyjtje onë e babit ja këmë bo, por babë ku e ke gjithë këtë talent se babit din me bo edhe prima vetë, edhe gitare, edhe sharki, edhe gjithë shka e kësha pyjtë babë qysh e kësë bëllu talentin tëndë, për të kryuar gjithë shka të bugon. Kjo me ndojnë që është dhënti e Zotit, ato vinë vetë ju, shtu që se di. As vetë si ka orë talenti, mirë për une i punoj edhe vetë edhe kështu që... Zoti Sami, po të të pyes unë ty, po të drejtojmë me ty, e? Po, si dojtë. Cila është gjëja që pëlqen më shumë të meritoni, basë edhe gjëja që nuk i ke njohur më përpara, po që duke e ndjekur për herë të parë, që kur ishte fmi 24 orë 24, e ke kuptu? Po me ndaj që e ka një lejqetësie që ajam përqen të kjo mas shumë të kur është i qetë, do me thonën, nuk e kom ditë që e ka këtë aftësi, do me thonën, për me mojë qetësin, kështu, se... Mua më pëlqen edhe fakti që nuk pi duhan. Po, sigurisht që po. Babi ka krejt meritat, edhe bine të regu... Kjo nuk pindohan, është sportist, është... Bravo, bravo! Dhe mira si unë, nuk e kumë tja shme dohanin, ka qenë qasja babi ndaj mes, ka qenë prind që unë ka thonë, djallem, mëse pit cigaren, se me mbo me ta gjithë cigaren, po më ka thonë djallem, momentin që ti vendosë në shkollë, se ta frënë dikur cigare, të regëmë se unë ta blej pacetën e parë edhe pije. Aaaa, që edhe mira si ta ka shprejë. Më ka të regu që së është e mirë për shëndetin edhe non-stop, më ka qënë boks, më karate, më futbol, edhe më ka qëndru ofër për gjithë shka. I në gjanë shumë o meriton. Para ti jo më shtarakune, zvanë së nuk ligna, se më bëhej, direkt. Atere, në rast e Big Brother-i nuk mund të zgjasi do të show ytë kaq gjatë, kështu që kështë momenti që duhet takohesh me babin tënde dhe të kthehesh në shtëpi meriton. Pa ndiri shumë. Falënderit, Ledion, falënderit gjithve, i përshëndet gjithë të banorët mrena, ju të dëshiroj matë mire, në shëndet, gjithë të minë jetë, fitoret gjithë. Zoti Sami, falënderit juve që erdët, në knaqët shumë sonte. Shumë, shumë falënderit. Gjithë, daja rrë, gjithë, falja. Je, për neve, je, maj mire, Kosovë. E së shkenda se pas kështu. Pak besh. Të duham shumë. Jeta jane. Shumë, qetë. Mosë mërzit në shantë. Jo, mërë po. Se këtu. Edhe nuk kini nevoj këto, jo jeni drejton, jeni tjekun, se cili. Këtë një. Mënyrën e vetë, amon. Qetë si janë jovit. Jeta jane. Një, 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 një
Meriton, më duhet të kthesh, më duhet të kthesh. Përshëndes, a të foda të gjithë, kanë bërë, të foda të gjithë, të foda shumë, vëmë të në gjithë. Përshëndet të gjithë, a më një. A të të flukë, përshëndes, hej. Hajë zemë shmi, tukë të duhë shumë. Hajë, dhe një, lopi. Të kom i jenë.